Në qel ka redhe ty, në horizont, por një zë i vogël ende shpreson. Një botë që dëgjon zemrat e tyre, do t'zjohet një dit nga heshtja e dhimbjes. Në rrugë të zbrashta lodrat kanë mbetur, në sytë e fëmijëve frika ka hyrë. Ata s'kërkojnë as pushtet, as kufi, vetëm një mëngjes pas zhurmar më shbish të pi. Një top i vogël në plur rotullohet, një ëndër e thyer që s'po dëgjohet, dhe zemra e botës duhet të flas kur një fëmijë humbet dritën e saj. Jo më lut, jo më zjar, le të rritën fëmijën në një qiell të bardhë. Zëri paqës le të dëgjohet sot, çdo fëmijë është zemra e kësaj botë. Jo më lot në sytë e tyre, jo më dhimbje për ëndrat e tyre. Le të vinë një ditë e re, ku paqja të në tokë ku dikur kënga dëgjohej, sot vetëm era në rënoja fry. Por shpresa nuk vdes në zemrat e tyre, sepse fëmijët besojnë ende në dritë. Ata duan të qeshin, të luajnë të lirë, jo të numërojnë jetë në net pa shtëpi. Dhe bota duhet të ngrihet një herë, të mbrojtë të veçlit nga çdo errësi. Nëse një fëmijë qanë, toka duhet të ndjerë. Nëse një ndërshuhet, shpresa duhet të ndes. Sepse paqja është fjala më e thjeshtë që mund të shpëtojë